Qeveria po shikon mundësinë që nga 1 janar i vitit të ardhshëm çmimi që paguhet për energjinë elektrike nga konsumatorët të jetë më i ulët. Pas deklaratës së kryeministrit Edi Rama në një prej takimeve me pensionistët pak ditë më parë në Fier, zyrtarisht zëvendës kryeministrja Belinda Balluku njoftoi se ky çmim i ri për energjinë do të jetë për të gjithë qytetarët, por pa detajuar më tej nismën. Por siç e ka thënë dhe kryeministri Rama, ne kemi marrë një porosi dhe prej kohësh punojmë me OSHE-n, me KESH edhe me OST-n për të vlerësuar një ulje të energjisë elektrike duke nisur nga 1 janari i vitit 2025. Jemi në punë sipër, në analizë sipër, por jemi të sigurt që do t'ja dalim që duke optimizuar proceset teknike edhe ato financiare të kompanive tona, ne të kemi mundësi që nga 1 janari t'i ofrojmë qytetarëve shqiptar një çmim më të mirë për energjinë elektrike. Balluku sqaroi edhe se nuk ka çmim të rritur për bukën, duke shtuar se lajmet për rritje të tarifës së energjisë për furrat e bukës ishin të pavërteta. Asgjëri nuk ishte ndodhur. Kjo skemë e orarit pikësh aplikuar që në 2016 dhe në ndërkohë, sot që flasim nga rreth 2000 furra buke që ka në territorin e Shqipërisë, vetëm 200 janë pajisura me matësin inteligjent. Kështu që nuk ka se si impaktohet çmimi i bukës që të shkonte nga 100 lek në 120 lek. Ishte thjesht një dezinformim. Gjatë një takimi, ministrja Balluku dhe administratori OSHE-s Enea Karakaçi njoftuan edhe se nga 1 nëntori operatori shpërndarjes së energjisë elektrike po ofron edhe shërbim call center 24 orë për qytetarët për të adresuar çdo ankesë apo problematikë.